Si për nga shuma, si Çka? për nga Çka ki bo me 730 milion Çka? euro investime kapitale. Ku? Ku? Kemi Po krenoni me trashëguar një buxhet. sistem të Çka ki përdorimit trashëgu, bre? publik, Po i cili çka ki nuk është trashëgu? eficient. Është e vërtetë që jo i Kush i ka keni fitu? shpenzu 20 miliardë euro, sa kurkush tjetër. Lutem, Po, ju e kuptoni, nuk jeni ju në ma shumë gjendje, se të tjerët e nuk kuptoni jeni- përbërjen e Nuk buxhetit. jeni në gjendje, nuk Ato jeni në 20 gjendje me miliardë tregu euro, çka një keni pjesë bo. e madhe janë Çka paga. keni bo? Ani dhe paga ka pas edhe më herët. Janë paga Po, ka për pas edhe më sektorin herët. publik. Ka pas edhe më herët Buxheti, paga. të lutem, buxheti Ja, ja. veç vetëm tani ka mbri 4 miliardë. Ani de? Vetëm 1 Po. katërta e buxhetit, Po. përafërsisht 1 katërta e buxhetit është paga. E çka për për sektorin? Po dhe më herët ka pas paga. Lutem. Po dhe më herët ka pas 5 paga. miliard, herët. 5 Ma herët miliard e keni keni në mbrejt. investime Ma dje. kapitale, 5 miliard Ma dje. gati në këto 6 vjet e Ju fundit. 5 miliard të dyfishu. buxhetuara. 5 miliard euro të Në buxhetuara. vitin e Përpara. fundit kemi bërë 731 milion euro. Si për nga shuma, si Çka? për nga Çka ki bo me 730 milion Çka? euro investime kapitale. Ku? Ku? Në në shumë Çka? çka. Çka? Në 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 shkolla, në çerdhe, në Ku, çfarë rrugë. çerdhe? Ku Jo, janë çerdhe, 50 çerdhe ose janë ndërtuar ose Po janë çfarë çerdhe more e keni premtu? As do të Keni premtu 200 çerdhe i kam premtu. Çerdhe si ki bas, 5 çerdhe të reja. Ju duni me pa, 6 ju vjet duni me pa që qeverisje. ne kemi Po krenoni me trashëguar një buxhet. sistem të Çka ki përdorimit trashëgu bre? publik, Po i cili çka ki nuk është trashëgu? eficient, Çka ki trashëgu? cili- Pse se ki ndru për 6 vjet? Pse se ki reformu prokurimin publik për 6 vjet? Ej, Ne kemi 6 pas- vjet. A, a e kupton, a e kupton sa janë 6 Nuk janë 6 vjet, E janë kupton vetëm 6 4 vjet sa. të një mandati Por të 6 plotë. vjet tu kanë Ne kemi ndërtu dy qenë- autostrada. Ne kemi Tu qenë ka asfaltu krejt Kosova asfalt. 51% Tu kanë bërë shkolla që i ke i trashëgu djegura mas luftës. Lutem. Për 6 vjet çka ke bë more? Për ka- Një- një Na po sistem flasim për prokurimi 4 publik, vite mandat si kon të plotë, gjendje, si e kon mandat gjendje të me plotë reformu. në cilin ne kemi E çka ke bërë që 2 vite pro, se po thu veç 4 vite. Që 2 vite çka ke bë? Me çka jeni marrë? Një që dy vjet kemi qenë, një vjet kemi qenë subjekti sabotimit. Jo, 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 në qeveri e kon. Konstituim të Jo, jo, në qeveri e kon. As kemi qenë në qeveri. Jo, jo, sa jo, jo, jo. Ne kemi mund, Jo, jo, ne kemi jo, se- mund të Ti na bëjmë po ne shtyni vetëm Jo, jo, se ata ata justifikim operacionale. gjipat e zi se keni nalë hiç. Ajo, Jo, jo, lutem, gjipat se lutem. keni nalë hiç. Emërimin e zëvendësministrave Po, se por keni nalë hiç. Aktet patriotike Luksin- që janë bërë gjatë atyre Luksin, zgjedhjeve, luksin se keni Ne- nalë ne hiç. normal, ne Që do normal jemi problemi. konfrontuar. Që jo për to 2 vjet. Akte patriotike Për to 2 jeni vjet. të shit- Jeni të shit. Labinot, Ramushi Labinot, tash- Labinot, Labinot. Lutem me Për këto 2 vjet. Me ren se s'po Për këto 2 dëgjojmë. vjet.